Një ngjarje e rëndë është shënuar në lagjen 12 mbas ditën e ditës së hënë në qytetin e Korçës, ku një banesë ka marrë flag. Burimet e siguruara bëjnë me dije se në momentin kur shtëpia private e quajtur në çezmën e Amzës është përfshirë nga flakët, kanë qenë 4 persona, 2 vëllezër, motra dhe djali i viktimës. Kështu, përpasoj njëri prej familjarëve është djegur dhe përpasoj ka ndruar jetë. Sipas të njëjtave burime, mësohet se viktima është Vasil Dolani, rreth 65 vjeç. Ndërkohë që familjarët e tjerë janë dërguar me urgjencë në Spitalin Rajonal të Korçës për ndihmë mjekësore. Në vendin e ngjarjes ka mbritur grupi i hetimit për të hetuar shkaqet e këtij zjarri. Sipas informacioneve të para, mësohet se zjarri është shkaktuar nga pakujdesia e njërit prej pistarëve të familjes në momentin e ndezjes së sobës me dru. Nuk përjashtohet mundësia që viktima Vasil Dolani të ketë përdorur benzinë për ndezjen e sobës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pas ditën e sotme në qytetin e Korçës, ngjarje që ka ndodhur në lagjen 11 në vendin e quajtur Çesmat e Hamsës. Një banesë private në këtë lagje është përfshirë nga flakët dhe njëri prej pjestarve të kësaj familje, Vasil Dolani, 65 vjeç, nuk arritur dot të dalë nga banesa duke gjetur vdekjen brenda saj. Ndërkohë që tre të tjerë, pra tre pjestarve të tjerë të familjes, janë në Spitalin Rajonal të Korçës, aty ku po marrin edhe ndihmën mjekësore. Burimet paraprake bëjnë me dije se gjithçka ka ndodhur nga pakujdesia, pra ndezja e një stofe me dru ka sjell edhe këtë ngjarje të rëndë.